in Albania, especially to Golem. Now let's start the plenary session, and I will have the pleasure to give the floor to the speakers in order of seniority. And I would like kindly saying to you that everyone cannot exceed 5 minutes of speaking time. First, let me start with adoption of the agenda, which have been distributed to every one of you in advance. May I consider that adopted? Yes. Now, esteemed Excellencies, with your permission, I'll start my speech with a short message in Albanian language, and after that, this is just for media purpose, and after that I will continue in English. Sot Shqipëria mikpret summitin e procesit të Brdo Briunit, së bashku me Sloveninë dhe Kroacinë, si bashkëkryesues të presidencës së procesit të Brdo Briunit, ne vlerësojmë forcimin e rolit të kësaj platforme si një mekanizëm i rëndësishëm rajonal. Temat që do të diskutohen sot lidhen me bashkëpunimin rajonal, marrëdhëniet e fqinjësisë mirë, integrimin evropian, planin e rritjes së Bashkimit Evropian, rinin dhe hartimin e politikave për mbajtjen e fuqisë së kualifikuar punëtore, sidomos së rinisë në vendet tona. Shqipëria mbështet dialogun rajonal me fokus bashkëpunimin dhe procesin e integrimit evropian. Vlerësojmë progresin e arritur në këto drejtime. Për ne, bashkëpunimi rajonal mbetet instrumenti kryesor i integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian dhe duhet të vazhdojmë të shkëmbejmë eksperiencat dhe njohuritë tona për të pasur rezultate akoma më të prekshme nga ky proces i Brdo Briunit. And now I'm going to continue in English.